Projekti ambicioz i qeverisë për të gazifikuar vendin kushton plot 4 miliardë euro. Shifra u bë ditur në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese nga përfaqësuesi i entit regulator të energjisë Maksim Shuli, i cili tha se për të arritur shpërndarjen e gazit natyror në të gjithë vendin, duhen realizuar 6 projekte kryesore. Ka një studim për gazifikimin e Shqipërisë, i cili është bërë me mbështetjen e TAP-it, ka investuar për këtë punë, edhe janë 6 projekte prioritare. Gazifikimi i gjithë Shqipërisë, pra kam parasysh nga fjeri, vetë fjerin Kuqovën, deri në Sarandë, njëkohësisht edhe shtrirjen e IAP-it nga fjeri, nga kustacioni kompresorave deri në Kroaci, të më në pjesën tonë. Tani, unë do të them afërsisht një shifë për gazifikimin e Shqipërisë i bjerë 4 miliardë. Projekti IAP do të zhvilloj infrastrukturën në vendin e mërë gjatësore. Do të thënë, edhe çdo qytet i Shqipërisë do të krijojë një DEK. Shuli foli edhe për një studim që ka përfunduar, ku në Dumre ekziston mundësia për të depozituar gaz. Ne do të arrim që në Dumre të depozitojmë sasira gazi të tilla që mjafton, mund të them një shifër afërsisht, me 500 milion dollar investime që mund të bëhen. Bemi të barabart me atë që ka rezervuar Ukraina për vitin 2021-23 BCM. Ndërkohë shumë shpejt sipas erës do të ketë një vendim edhe për ruajtjen e rezervës së detyrueshme të gazit natyror, siç u bë detyrueshme edhe për rezervat e naftës për 3 muaj.